E tani drejtoj me pytje. Ti Agim Gjenqiqi, a kurorëzon Fadile Mehmetin dhe a pranon për bashkëshortën tanë dhe ligjore? Po. Këtë deklarat dhe pranimin tënd a thumeve dje të plot dhe si pas vullnetit dhe sjedhjes tanë të lirë? Po. Ti Fadile Mehmeti, a pranon Agim Gjenqiqin për burin tanë ligjore? Po. Come on, come on, come on.